Nata parë ishte një fillim I mirë. Nuk mendoja realisht të dilja aq mirë. Jo sepse ai ishte maksimumi, po sepse emocionet e natës parë mendoja të ishin më të forta. Mirë si për natën e parë. Mirë, ishim mirë. Aurela s'kishte shumë emocione kur kërcyem. I ndoqi të gjitha këshillat edhe të mia dhe të koreografëve. Dhe e pa dolëm dhe mirë dhe me pikë dhe Joria na komplimentoi, kështu që ajo ishte një si një princesh. Natën e dytë ne do vim me një cha-cha-cha, një kërcim tepër energjik dhe shumë I bukur. Në fakt, mua personalisht më pëlqen shumë dhe mendoj që do jap maksimumin tim në këtë kërcim. Nuk e di sa dakord është Majlajdo, por unë ndjehem shumë mirë natë dhe mendoj që do ta transmetoj. Është energjik, është I bukur, është përshtatet pak mua. Problemi është te disa padijeshka që kemi, se Enada dhe Gerdina ka dhënë disa padijeshka. Që unë I pëlqej shumë. Që I pëlqen shumë Aurela dhe janë më të mira se të tjerëve. Dhe problemi është sa të ndërtojmë hapat bashkë me koreografinë që Aurela ta mbaj mend. Po që po eci mirë, mendojmë, që shpresojmë dalim më mirë se javën e parë, më mirë se me valsin. Dhe na votoni. Na votoni numër 7, VIP 7 Aurela. Edhe na çoni deri në finale. Aurela dhe Majlajdo në një cha-cha-cha. This could be perfect, yeah. But we won't know unless we try.